مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sonte me ndihmën e Allahut dhe Rasuar do të flas për mirësinë e shpresës. Të shpresosh mirësinë e Allahut, faljen dhe mëshirën e Allahut të lartësuar ka mirësi të mëdha. Si fillim, autori Imam an-Nawawi, Allahu mëshiroft, na sjell një ajet të Kur'anit që na flet për tregimin e atij besimtarit të familjes së Firaunit, besimtarit për familjes së Firaunit, që e këshilloi popullin e tij, por nuk e dëgjuan. E këshilloi Firaunin dhe parin, por nuk e dëgjuan. Pastaj ata kur disën plan kundër tij, por Allahu e shpëtoi prej planit tyre, se ky besimtar ju mbështet Allahut. Dhe Allahu i lartësuar e shpëtoi prej tyre dhe e shpëtoi. Çfarë ishte ky besimtar? Dhe çfarë këshillash i dha i Firaunit dhe familjes së tij dhe parisë së tij? Dhe si ndodhi dhe si shpëtoi ky besimtar? Përmendet se ky ka qenë ai besimtari që shkon tek Musa alayhis salatu wassalam, kur Musa i vrau një kipti. Dhe vendosi familja e Firaunit masi e mori vesh paria, Firauni dhe paria masi e morin vesh që i kishte vrarë Musa alayhis salatu wassalam, vendosën që ta zinin Musa dhe ta vrasnin. Shkon një burr, siç e ka treguar Allahu i lartësuar në surën Qasas tek Musa dhe i tha, po të këshilloj me qiltërsi. S'kam hile. Paria ka vendosur me të vrarë. Prandaj ik. Dil prej këtij vendi. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Dhe kështu Musa alayhis salatu wassalam doli i fiksuar. E do drejtu nga Medjeni. Dhe shkoi pastaj e gjen strehim ke Shuaibi, një njeri i mirë në Medjen. Qëndroi atje në ruajtjen e baktive 10 vite, sepse afatet më të largët ka bëu Musa, jo 8, po 10 vite, siç kuptohet në hadithin e Profetit, pastaj kthehet. Kthehet si i dërguar i Allahut për tek Firauni dhe për shpëtimin e Bani Israilit. I dërguar i Allahut për Bani Israilit. I bëri thirrje Firaunit, por nuk dëgjoi Firauni. Ishte një burr besimtar prej familjes së Firaunit. Përmendet se ka pas afërsi gjaku me Firaunin. Si të shohim, dhe ishte prej familjes, ishte prej oborrit mbretnor, dhe i kuptonte mirë gjërat, i dinte mirë bisedat, e dinte se çfarë thuhet dhe çfarë bëhet. Allahu doshte që dhe ky t'i këshillonte nga mrena.
Musa alayhi salatu wasalam I këshillonte, I paralajmëronte nga dënimi I Allahut, por Firauni dhe familja e tij, paria e tij nuk po ngjonin. Në përjashtim të gruas Firaunit e cila u bë besimtare. Edhe ky burri Firauni vendosi që me vra Musa alayhi salatu wasalam, e plejzoi çështjen me pari, edhe tha dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbah. Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad. Firauni tha lërmëni ta vras Musa'in. Se u kam frikë se do u ndrojnë fen. Kam frikë se do ndrojnë fen ose të përhap shkatrim tokë. Kur gjoj këtë gjë, ky njeri besimtar, atëherë nuk bëri durim më. Por ai e mbante të fshehet besimin. Sa وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Një burr besimtar prej familjes së Firaunit që e mbante të fshehet besimin. Sa e si do të vrisni një njeri vetëm se ju thot Zoti im është Allahu, ka bënë krim. Vetëm për këtë arsye do ta vrisni se thot Zoti im është Allahu, qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ndërkohë që ai ju ka sjell argumente nga Zoti juaj, I yeku kadhiban fa alayhi kadhibu. Nëse ai gënjen, gënjeshtën do ta ketë kundërti. Do ta vuj vetë dënimin e saj. E nëse ajo është I çiltër, u thot vërtetën, atëherë ju do t'u kap një pjesë e dënimit për cilën ai ju paralajmëron. Pastaj thotë unë shikoj nga sjellja, nga veprimet, nuk është gënjeshtar. Nuk I tejkalon kufit. Si ka mundësi që ky njeri të tejkaloj të vërtetën, të mos thotë vërtetën, të gënjej, inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Pa e këshillon dhe me fjalë Firaunin, parin. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam I ka ndodhur diçka e tillë, shkon Uqbe ibn Abi Muayt, sikur se ka treguar Abdullah ibn Amr ibn As, pa ky Uqbe shkon dhe shtruan me rrobë profetin gati ta vrarë, shkon Abu Bekri e liron, dhe thot, ja liron rrobën dhe thot, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, po vrisni njeri vetëm se ju thot Zoti im është Allahu. Ky besimtari I popullit Firaunit I thoshte Paris, lëreni Musa alayhi salatu. Lëreni të lirë. Ai s'ka bokrim. Po thon vetëm me besu ke Zoti subhanahu wa taala. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam këtë gjë kërkonte për njerëzve. Dhe në fakt përmendet edhe për Musain se këtë kërkonte prej qibtive, që lërmeni, fa'tazilun, më lirni. Më lërni të lirë, të ftoj njerëzit në fenë Allahut, të mësoj njerëzit të vërtetën. Po kërkoj gjë për jush. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka gjë kërkonte për njerëzve. Ndaj kur Kurajshët kërkuan nga profeti, kur ishin me profetin sallallahu alaihi wasallam kërkonte që ta strehonin dhe ta linin të lirë, thirrte njerëzit në fenë Allahut të rrethuar, por nuk e linin të lirë. Kur u bë marrëveshja Hudejbijes, kërkuan armë pushim. Profeti e pranoi. Se ne këtë kërkojmë që të kemi liri me thirrë njerëz në fenë Allahut të rrethuar. Dhe në fakt u shumëfishua numri muslimanëve. Për 2 vite u shumëfishua numri muslimanëve. Thyrën besën pastaj Mekasit dhe shkon profeti sallallahu alaihi wasallam me 10.000 forca dhe çliron Mekën. Edhe sot në kohën tonë, ata muslimanë që rreken të marrin pushtetin pa u pjek kushte, janë gabim. S'ka qenë kjo udha e profetëve. S'ka qenë kjo udha e profetit tonë. Ajo që duhet kërkojmë ne sot për njerëzve është na lini të thirrim një thrasim njerëz la ilaha illallah. Të mësojmë njerëz se ka një Zot, Allahu është Zoti ynë, dhe të adhurojmë vetëm Allahun. Kërkojmë të kemi të lirë të thrasim njerëz vetëm Allahut të rrethuar. Ca musliman kanë rënë pre provokimeve për të marrë pushtetin apo të kërkuar pushtet në vende ndryshme. Dhe në fakt përpjekjet e tyre por rezultojnë me dështime. Kjo nuk do të thotë që muslimanët mos punojnë për të përmirësuar gjendjen, që pushtetit jenë në favor të tyre, të mbrojnë interesat e tyre, të mbrojnë lirinë e davetit dhe thirrjes së kështu me radhë.
Të duhet kërkojmë ne për kushtet, për momentin, nësa pushtetin dhe shtetet i ndronë Allah. Se ne përmirësojmë gjendjen, Allahu ka për të ndrua ato gjëra. Se nuk është dorën tonë me ndrua ato. Ne kemi në dorë, ne të thrasim njerëz, të themi thoni la ilaha illallah, të shpëtoni. Të kujtojmë njerëzve ahiretin. Kështu për ka qenë thirrja e profetëve. Dhe për çfarë doshin qafijat me para profetët, vetëm se thonë Zoti është Allahu. Ky besimtari pastaj i këshillon, do thotë, sot keni pushtet, sot Firauni dhe parisë të tij. Por kush do të mbrojë nga dënimi i Allahut, nëse ju vjen dënimi i Allahut të rrecuar, Firauni këmbguli. Tha, ky është mendimi im, tha, dhe unë po zgjedh për ju, tha, një mendim që e shoh përshtatshëm dhe të lehshëm dhe për veten time. Edhe unë po ju këshilloj për rrugën e drejtë, thot Firauni, këmbgulte. Atëherë ky besimtari i paralajmëroi të kishin frikë Allahut, të ruheshin dënimit të tij, dhe të kishin frikë për fundimin e popujve të cilët u shkatruan, si populli i Nuhut, fisi Adit dhe i Themudit. Ju kujtoi ditën e gjykimit, yawmat tanad, kur njerëzit, ditën e dënimit, kur njerëzit do thrasin njëri tjetrit. Kur njerëzit do të ikin, por nuk i mbron kush prej dënimit të Allahut të lartësuar. Ju kujtoi edhe faktin që më herët Allahu kishte dërguar Jusufin alayhi salatu mes tyre, por ata e kishin mohuar profecinë e tij, nuk ishin bën musliman, kishin qenë në vazhdimsi në dyshim në lidhje me thirrjen e Jusufit alayhi salatu e mas vdekjes së Jusufit, kishin thënë se nuk ka të dërguar më Allahu lartësuar profet tjetër pas tij. Pra më përpara ata kishin mohuar Jusufin, tashmë kishte ardhur Musa alayhi salatu dhe përsëri po e mohonin. Firauni sa kërkon nga Hamani, nga ministri i tij, që të ndërtonte një kult lart. Dhe pretendonte se do të shoh Zotin e Musait, i cili thotë se Zoti është mbi qiell, mbi 7 qiejt. Kjo nënkuptohet nga ajetet e Kur'anit, se tha më ndërtoj një kult lart që unë të arri shkallët, të arri dyer portat e qiellit. Se unë mendoj që gënjen tha Musai kur thotë se Zoti subhanahu wa taala është mbi qiell. Inni la adhunnuhu kadhiba. Besimtari i këshilloi. Ju kujtoj faktin se jeta e kësaj bote është e përkohshme, kënaqësitë e kësaj bote janë të përkohshme dhe kënaqësitë e shpërblimit të ahiretit është i vazhdueshëm. Ju përmendni shpërblimin e punëve të mira në botën tjetër. U tha, ja qawmi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Tha popullim, se është e mundur që unë ju ftoj për shpëtim. Ju ftoj të besoni dhe kështu të shpëtoni nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Kurse ju më ftoni të bëj ato punë të cilat të çojnë në zjarrin e xhehenemit. Por ata nuk e dëgjuan. Atëherë ky besimtari u tha, vazhdoi ajetet, dhe më në fund u tha, "Fasetadhkuruna ma aqulu lakum." Tha ju do të kujtohet mirë këshilla ime. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Tha unë i mbështetem Allahut. Me shpresë, ky është kuptimi, me shpresë se Allahu i lartësuar do të më mbrojë, do të më ruaj. Sa waqahu Allahu sayyiati ma dhakaru. Dhe kështu Allahu i lartësuar e ruajti atë prej komplotit të tyre, prej kurthit të tyre. Inna Allahu basirun bil ibad. Me të vërtetë Allahu i lartësuar shikon robërit e tij, shikon punët e tyre. Ndërsa çfarë ndodhi me Firaunin dhe familjen e tij? Allahu i përfshiu në dënimin e mbytyjes në këtë botë. Do të vuajnë dënim dhe në jetën e varrit, wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Në jetën e varrit, ata do t'i paraqiten zjarret të xhehenemit mëngjes e mbrëmje.
ويوم تقوم الساعة ويدخل آل فرعون أشد العذاب. Dhe kur bëhet kiameti, thot Allahu i lartësuar, çojeni familjen e Firaunit në dënimin më të rënd, më të dhëmshëm. Ky ajet është argument për dënimin e varrit, sepse thotë që mëngjes e mbrëmje paraqitet zjarri, domethënë jetën e varrit. Dhe kur bëhet kiameti, thot çojeni Firaunin, familjen e Firaunit, Firaunin dhe pasuesit e tij në dënimin më të rënd, domethënë në zjarrin e xhehenemit. Kështu për Allahu e mbrojti këtë besimtar se ky kishte shpresë ka Allahu. Kjo mbështet Allahu subhanahu wa taala dhe Allahu i lartësuar e ruajti për planet e të këqija të Firaunit dhe familjes së tij. Kam përmendur se ky besimtar shpëtoi bashkë me Musa alayhis salam, i drejtuan rrugës për shkuar në Palestinë. Allahu i lartësuar e urdhëroi Musa që të bjerë detit me shkop, u hap deti 12 rrugë dhe kaloi Musa i bashkë me Benu Israilit. Ndërsa Firauni dhe ushtria e tij hynë në det kur ishte i hapur, kur kishin kaluar gjithë Benu Israilit, e tërë ushtria e Firaunit, me krye Firaunit kishte hyrë në det. Allahu i lartësuar dha urdhër detit që të mbyllej, bashkoheshin dy pjesët e tij, që ishin ngritur si malet, dhe u mbyt Firauni bashkë me ushtrinë e tij. Kështu shpjegohet dhe tregohet në ajet dhe Kur'an madhërishëm, në disa surat Kur'anit. Për mirësinë e shpresës, autorin e ka sjellë dhe disa hadithe. Hadithi i parë është hadithi e Abi Hurajrës radhiyallahu anhu, i cili ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Qala Allahu ta'ala, ana 'inda dhanni 'abdi bi, wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni." Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala: Unë e shpërblej robin tim ashtu si mendon ai për mua. Që do të thotë, nëse robi mendon se Allah do ta falë, do ta mëshiroj, do t'i jap të mira, Allahu i lartësuar kështu ka për ta trajtuar. Do ta falë, do ta mëshiroj, do t'i jap të mira. Dhe e kundërta, nëse robi i humb shpresat nga Allahu, nuk mendon mirë për Zotin, por e humb shpresën, atëherë kjo do e kap nga Allahu, se nuk lejohet që njeriu të humb shpresën nga Allahu. Shpresën nga Allahu, siç thot ai tjetër, e humbi vetëm se mohuesi. Dhe humbja e shpresës nga Allahu lartësuar është gjunah i madh. Një njeri që humb shpresën dhe vazhdon gjunahe, vazhdon kufër për shembull, nuk bën tauba, se thotë s'ka, mos më fal Zoti, thotë për shembull. Kështu mendon, që ka mendim keq për Allahun, dhe kjo është një gjendje shumë keqe. Atëherë Allahu i lartësuar e trajton robën ashtu si mendon robi për Allahun, si mendon robi për Allahun. Dhe e shpërblen robin ashtu siç mendon robi për të. Nëse robi mendon se Allahu ka për ta falë, ka për ta mëshiruar, dhe Allahu do e falë, do e mëshiroj, do t'i jap mirë, të mira. Le të mendojmë mirë për Zotin tonë. Le të mendojmë se Allahu do të na falë, do të na mëshiroj, do të na jap mirësi. Por mendimi pa punë nuk ka vlerë. Shpresa pa punë nuk ka vlerë. Shpresa është e saktë dhe në qoftë se njeriu shpreson dhe punon. Nëse një njeri që dëshiron por nuk punon punë të mira, ky thjesht ka fantazi. Të cilat quhen emani, umnia, emani në gjuhën arabe. Pastaj thotë ana ma'hu haythu yadhkuruni, pastaj Allahu lartësuar ka thënë dhe un jam me robin tim kudo që më përmend mua. Sipas një transmetimi tjetër, ka thënë wa ana ma'hu idha dhakarani. Un jam me robin tim kur më përmend. Qenit e Allahut të lartësuar me robin do të thotë se Allahu i lartësuar e ndihmon, i jep sukses. Pra nëse robi përmend Allahun, Allahu është me ta, është me robin.
por të qenit e Allahut të rëcuar me robin, nuk do thotë se Zoti është i bashkuar me robin apo me krijesat. Allahu është mbiarës në lartësi. Të qenit e Allahut të rëcuar me robin do thotë që i jep ndihmë, i jep sukses, e ruan nga të këqijat. Wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni. Wallahi, vazhdon hadithi e profetit, lallahu afrahu bitawbati 'abdi min ahadikum wajada dallatahu bi ardhin falatin. Yahya. Pastaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam, pasha Allahun, Allahu gëzohet me tauben e robit të tij, më shumë se sa gëzohet ndonjëri prej jush kur ka humbur devën në një tokë shkretir dhe pastaj e gjen ata. Nëpër shkretirat e gjera, nëse njeriu nuk ka ujë për të pirë, vdes. Se është një hapësirë shumë e madhe dhe në të kaluarën do të udhëtonin me në këmbë ose me kafsh. Do të udhëtonin për të kaluar shkretirë për shembull disa ditë. E në kushtet e vapës madhe, nëse njeriu nuk ka ujë për të pirë, vdes. Nëse dikush e ka ujë dhe ushqimet mbi deve dhe hyn në një shkretirë për ta përshkuar atë dhe për të kaluar në anën tjetër. E ndërkohë i humb deveja, e humb shpresën. Edhe pret vdekjen. Duke qëndruar në këtë gjendje, i gjen deven. I vjen deveja. E ka për freni edhe gëzohet shumë. Sepse tashmë ka shpëtuar nga vdekja. Është gëzim i madh për ta. Allahu i lartësuar gëzohet kur bën tobe robi më shumë se sa ky njeri. Gëzimi është një nga cilësitë e Allahut. Se si nuk e dim, por Zoti i madh gëzohet. Dhe gëzimi i Allahut është shumë i madh kur njeriu bën tobe. Kështu hadithi na nxit me shpresu të mirët e Allahut njëra e para. E dyta, hadithi na nxit me i bën dhikr Allahut, se kush i bën dhikr Allahut, Allahu është me ta, e ruan, e ndihmon, i jep sukses, e ruan nga të këqijat. Me bën dhikr të Allahut, ka dhikr të kufizuar, ka edhe dhikr të pa kufizuar. Dhikri i kufizuar dhe i përcaktuar si dhikri pas namazeve, për shembull, që caktu, duhet bën siç e bonte profeti dhe ato lloje dhikri që bonte profeti. Dhikri gjithashtu i mëngjesit dhe i mbrëmjes. Ai duhet bëhen ato dhikri që bonte profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhikr kur bie në gjumë, kur çosh nga gjumi. Ka dhe dhikr të pacaktuar. Për shembull, kur thot dy fjalë janë të dashura tek Allahu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kush thot subhanallahi wa bihamdihi 100 herë në ditë, i fshihen gjunahe, qofshin edhe sa shkuma e detit, më thonë një ditë nga la hawla wala quwwata illa billah, është një thesar në xhenet, kështu thot një hadith tjetër i profetit sallallahu alaihi wasallam. Të them subhanallahu walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, thot më pëlqen më shumë se sa të kisha gjithçka që ka toka. Ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu. Katër fjalë më të dashura tek Allahu subhanallahu walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. S'ka problem se me cilën fillon prej tyre. La yadhurruka bi ayyihin bada'at. Po, do vazhdojmë atëherë. Dhe e treta, me bo tobe, se tobja e robit e gëzon Allahun subhanahu wa ta'ala. Robi mund të bëjë gjuna, por duhet të pendohet, duhet që të heqë dorë nga gjunahi, se kush bën tobe, Allahu kënaqet me ta, Allahu gëzohet shumë me ta. Dhe dihet kushtet e tobes, kushti i parë është që njeriu të heqë dorë nga gjunahi. I dyti, të vendos mos me e bo mo. E treta, të ndjej keqardhje. Të vinë keq që ka bo këtë gjuna. Të ketë dëshpërim
për veprimin e gjunahet në vetvete. Këto janë 3 kushtet e tobes. Nëse njeriu nuk I plotson këto kushte, tobi I tij nuk quhet e saktë, nuk quhet e vlefshme, nuk quhet e pranuar. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur dhe ka thënë se Allahu I lartësuar ka thënë فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Po kjo është në një transmetim tjetër të hadithit. Nëse robi më përmend mua në vetveten e tij, do më përmend me Zot unë të do e përmend në veten time. Kush e përmend Allahun, Allahu ka për ta përmendur. Po I dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Nëse robi më përmend mua në një kuvend tek disa njerëz, për shembull, lexon ajete, hadithe, bën këshilla, bën zikër, kërkon istighfar, thot Allahu unë do ta përmend ke paria e lartë tek me lajket, ke një pari më e mirë se sa ajo. Kush e përmend Allahun lartësuar, ke disa njerëz, Allahu lartësuar ka për ta përmendur ke një pari më e mirë. Mirësi e madhe. Por njerëzit për shkak të besimit dobët bëjnë pak zikër Allahut. Ose kur nuk kanë besim fare, nuk bëjnë as pak zikër Allahut. Se nëse njeriu ka bindje të fortë, do I bëjnë shumë zikër Allahut. Imagjinoni nëse njeriu do ta përmendte një mbret për mbretërve të dunjos. Që është ndjeja tonë ka përmend filoni. Filon ministër, filon deputet ka folur për mua, filon mbret ka përmend emrin tim dhe më e përmend këtë gjë. Po kur themi se nëse përmend Allahu e përmend, është mirësi shumë e madhe. Nëse përmend Allahu në një kuvend, Allahu të përmend në një kuvend më të lartë dhe më të mirë. Ndodh që të ulem vëllezërit muslimanë në një mezhlis dhe s'përmendin emrin e Allahut aty. S'mohet zikër fare. Vetëm muhabetet kota. Ndoshta muhabetet lejushme, por nuk përmendet emri I Allahut, nuk bëhet zikër, nuk bëhet një këshill, nuk çohet një salavat mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Ky mezhlis këta njerëz çohen me mangësi dhe dëshpërim. Kështu thot një hadith I profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk bën që të kemi një mezhlis, që 2-3 veta ulen në një mezhlis dhe nuk përmendet Allahu në ta, nuk bëhet një këshill, nuk çohet salavat mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam se Allahu I lartësuar ka thënë: "Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'a." Kush afrohet nga unë, ka thënë Allahu I lartësuar, një pllëm, unë do t'i afrohem një parakrah. Si afrohet njeriu ka Allahu, afrohet me punë të mira. Kush afrohet drejt Allahut një pllëm me punë të mira, Allahu afrohet drejt tij një parakrah. Afrimi I Allahut është real. Se si është, e di Allahu. Wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'a. Dhe kush afrohet drejt meje, thot Allahu I lartësuar, një parakrah, unë do t'i afrohem një pash. Kush vjen wa idha aqbala ilayya yamshi aqbaltu ilayhi uharwil. Dhe nëse robi im, thot Allahu I lartësuar, afrohet nga unë duke ecur, unë do t'i afrohem më shpejt, me ecje më të shpejt. Një ecje më e shpejt. Pra, çfarë tregon ky hadith? Ky hadith tregon se afrimi ka Allahu ka mirësi të madhe. Kush afrohet nga Allahu, Allahu afrohet më shumë. Kush bën punë të mira, Allahu subhanahu wa taala ka për të afruar drejt tij. Afrimi I Allahut është real. Dhe ecja e shpejtë e Allahut gjithashtu është një cilësi e tij. Por se si ne nuk e dim. E pranojmë ashtu siç përmendet në hadith, siç është rregulli I përgjithshëm, që të gjitha cilësitë e Allahut që përmenden në Kur'an, Hasan, është vjetik.
خلينا أعطيني إياه. هات. كاكوها مثل اللي الدور. ها. وعليكم السلام. هذا جواهر. قال. حديث لكاسيل البخاري ومسلم من دو صحيحة تترى. حديث që vjen pas këtij hadithi. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ka treguar se I dërguari I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, thot kam dëgjuar profetin të thot 3 ditë para vdekjes. Domethënë këtë hadith Jabir kur e ka thënë 3 ditë para të vdekjes se I dërguari I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih billahi azza wa jalla. Të mos e gjej vdekja asnjërin prej jush, vetëm se duke menduar mirë për Allahun e lartësuar. Njeriu kur i afrohet vdekja, kur është në sfundjen e vdekjes, duhet I shtohet shpresa ke Allahu. Duhet që të mendoj se Allahu duhet të mendoj mirë për Allahun. Të mendosh mirë për Allahun, çdo të thotë mendon se Allahu të do. Allahu do të fal, Allahu do të mëshirojë, do të shpërblen me të mira, do të bëjë banor të xhenetit. Kjo këshillohet në fundin e vdekjes. Kur njeriu është në prag të vdekjes. I dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hyr ke një burr, njëri që ishte në prag të vdekjes. Dhe I thotë keife tajiduk, si e ke gjendjen? Qala arju Allah wa akhafu dhunubi. Sa kam shpresë se Allahu do më fal e do më jap mirësi. Po nga ana tjetër kam frikë të gjunahet e mia. Profeti sallallahu alaihi wasallam sa mashtama'na fi imri'in fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Nëse robi në këtë gjendje I ka këto dy gjëra, shpresë ke mirësitë e Allahut dhe frikë për dënimit të tij, frikë për pasojave të gjunaheve, Allahu ka për t'ia dhënë atë që e kërkon dhe ka për ta ruajtur prej asaj gjëje të cilën e ka frikë. Dietarët kanë thënë se kur njeriu është në gjendje të mirë, duhet që të ketë edhe shpresë edhe frikë, të ketë shpresë për mirësitë e Allahut dhe frikë për dënimit të tij. Ndërsa kur njeriu është në smundjen e vdekjes, atëherë duhet që të kultivojë shpresën, të rrisë shpresën ka Allahu. Dhe mos ketë frikë, po vetëm shpresë ke mirësitë e Allahut. Në momentet e vdekjes, në agonitë e vdekjes, në smundjen e vdekjes, njeriu duhet të rrisë shpresën. Dhe të mendojnë mirë për Allahun subhanahu wa taala, siç përmendet në këtë hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe një nga arsyet pse njeriu duhet të jetë I tillë kur është në agonitë e vdekjes ose në smundjen e vdekjes, është se njeriu do të ringjallet ditën e gjykimit sipas mjetit, gjendjes dhe punëve me të cilat vdes. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith yub'athu kullu mar'in ala ma mata alayh. Çdo njeri do të ringjallet ditën e gjykimit në gjendjen që ka pas kur ka vdekur, me besimin, me mjetin dhe me punën që ka pas kur ka vdekur. Kështu kuptohet nga hadithi e profetit. Kush ka menduar mirë për Allahun kur ka vdekur, Allahu I lartësuar kështu ka për ta trajtuar ditën e gjykimit kur të ringjallet. Prandaj dhe Imam Muslimi në Sahihun e tij ka përmendur këtë hadithin e Jabirit radhiyallahu anhu, të mos vdes asnjëri për ju vetëm duke menduar mirë për Zotin e tij. Dhe më njëherë pas tij ka përmendur këtë hadithin tjetër, që çdo njeri do të ringjallet sipas gjendjes që ka pas kur ka vdekur. Nëse ka qenë me besim, me një të mirë, me mendim të mirë, kështu ka për ta konsideruar, kështu ka për ta gjykuar dhe për ta trajtuar Allahu në atë ditën e gjykimit.
Në një hadith tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allah idha arada azaba qaumin asaba al-azabu man fihim thumma yub'athuna ala a'malihim. Kur Allahu lëshuar të dënoj sa njerëz në popull, për shembull, dënimi i kap gjithë. Pastaj do të ringjallen sipas punëve të tyre. Nëse mes tyre ka pas sa musliman, atëherë ata kanë të ringjallen sipas punëve të tyre. Për shembull, ndosht një nga format e dënimit që regjimi komunist në Shqipëri. U bën njerëzit u prishën, u korruptuan, shumica. Edhe shumica hoxhallarëve, është e vërtetë, duhet më thonë, shumica hoxhallarëve që janë të prishur dhe të korruptuar, një pakicë që janë të hajër dhe të saktë. Allahu lëshoi dënim, një zullumçar, një regjim të keq. Shemi xhamiat, e mbylli fen dhe nuk lejoi praktikimin e riteve ibadeteve. Patit sa njerëz të mirë, po, që vujtën, është e saktë. Ata njerëz do të ringjallen ditën e gjykimit sipas mjetit punëve të tyre. Por apo dënimi që i përgjithshëm, se kur përhapet e keqja, atëherë dënimi i kap gjithë. Allahu lartësuar na ruajt. Pas hadithit të Xhabirit radhiyallahu anhu, autorin e ka sjell pra Imam an-Nawawi rahimahullahu taala ka përmendur hadithin e transmetuar nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë qala Allahu taala, Allahu lartësuar ka thënë, ky është hadith qudsi, ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. O biri Ademit, për sa kohë që ti më lutesh mua dhe shpreson të mirat e mia, shpreson në faljen time, unë do t'i fal të gjunahet dhe nuk dua t'ia di. O biri Ademit, ibn Adam, law balagha dhunubuka anana as-sama. O biri Ademit, sikur gjunahet e tua të arrinin deri te kret, dhe të më kërkoje falje mua, unë do t'i falja gjunahet. Ghafartu lak. Ibn Adam, لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. O biri Ademit, sikur të vije para meje me aq sa prafërsisht plot toka me gjunahe, por pa më bërë shok mua, pa bërë shirk, unë do t'jepja po aq falje. Hadithin e ka shënuar, e ka sjell Imam Tirmidhi në Sunenin e tij dhe sipas Sheikh Albanit, Allahu më shëroft, hadithi është i mirë. Kush e di këtë hadith? Këtë hadith kush e di? Shuaibi, Abdurrahmani 2. Kush e di këtë hadith tjetër? Hasan, tarif el hadith. E di këtë hadith ti? Thuja. Jo, vetëm kështu thuja si hadith. Ha. Profeti selam ka thonë që Zoti i ka thonë domethënë nëse biri Ademit të vjen me gjinare aq sa topra gjithsej dhe pa i bërë shok të njëtën e tij asnjëherë Allah ka për t'ia falë gjithë. Po. E kemi sqaruar këtë çështje dhe herë të tjera kemi treguar këtë hadith, tani përqendrohuni. Është momenti që ta shpjegojmë përsëri. Allahu lartësuar ju drejtohet njerëzve si bita Ademit. Sa Ademi kush është? Babai. Pse po them Allahu drejtohet njerëzve? Se ky është një hadith qudsi, domethënë është një fjalë hyjnore. Është një formulim hyjnor që na ka përcjell i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi qudsi janë fjalë të Allahut të transmetuar nga i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse hadithi profetik janë fjalët e profetit, por dija dhe kuptimi domethënia është nga Allahu. Vetë formulimi është nga vendi i dërguar Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po kundryshohet atëherë hadithi qudsi nga Kur'ani. Kur'ani është lexohet namaz si ibadet. Kurse hadithi qudsi nuk lexohet në namaz dhe kur e lexon njeriu hadithin qudsi nuk ka shpërblimin e Kur'anit që një gërm me 10 mijëra si thotë. Ka shpërblim njeriu, po jo as shpërblimin që përmendet për këndimin e Kur'anit. Tjetër, Kurani është i gjithë mutawatir, është i padiskutueshëm në saktësinë e tij. Ndërsa hadithet qudsie nuk janë gjitha të sakta, ka
të sakta, ka të dobta, madje mund të ketë edhe gjëra të trilluara. Tjetër, Kurani është mu'jiz, është sfidë, është mrekulli. Edhe një sure si Kurani nuk e hartojnë dot kundërshtarët e Islamit, kundërshtarët e Kuranit, ndërsa hadithi kutsi nuk është i tillë. Për nga formulimi i tij nuk është mu'jiz, nuk është sfidë në fjalë. Në rregull? E rëndësishme ti kthehemi hadithit o bijtë e Ademit. Allahu lartësuar o drejtuar atëherë njerëzit si bijtë e Ademit. Ademi është babai i njerëzisë. Allahu ka krijuar prej dherit. Ademi alayhisallam bëri një gabim dhe kërkoi falje Allahut dhe Allahu lartësuar e fali. Nga natyra e bijve të Ademit është gjunahu, është gabimi. Por nëse kërkojnë falje, Allahu lartësuar i fal. Bijtë e Ademit ndahen në dy grupe, ka që bëjnë gjunah dhe kërkojnë falje, hiqin dorë nga gjunahi, kërkojnë falje. Këta Allahu i fal. Dhe këta janë tamam në udhën e Ademit, që bëri gabim dhe kërkoi falje. Ka prej bijve të Ademit që bëjnë gjunahe, por nuk kërkojnë falje. Bëjnë gjunahe dhe këmbgulin dhe nuk kërkojnë falje. Këta kanë sjellje iblisie, kanë sjellje djallëzore si shejtani, i cili kundërshtoi Allahun dhe këmbguli me kokë forci dhe nuk hoqi dorë. O biri Ademit, për sa kohë që ti më lutesh mua dhe shpreson të mirat e mia, unë do t'i fal gjunahët dhe nuk dua t'i di. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar se Allahu i lartësuar ka thënë këto gjëra dhe këto që përmenden këtu janë shkaqe për faljen e gjunaheve. Pra këtu janë përmendur disa shkaqe për faljen e gjunaheve. Shkaku i parë është lutja. Allahu pëlqen lutjen. Ne ka urdhëruar të lutemi dhe ka premtuar pranimin e lutjes. Ud'uni astajib lakum. Më lutni mua që do përgjigjem. Allahu është pranë atij që lutet, atij. Allahu zemrohet nëse nuk i lutesh atij. Nëse robi të birit Adem, po ti kërkosh diçka, zemrohet. Pra, është e kundërta, nëse nuk i lutesh Allahut, Allahu zemrohet. Kurse biri Adem, po i kërkove, zemrohet. Po si kërkove, je në rregull me ta. Sa më shumë ti kërkosh Allahut, aq më mirë është. Po duhet të respektojnë rregullat e kërkimit lutjes. Kush i lutet Allahut, Allahu ka për t'i thënë njërin prej 3 gjërave, ose do t'i plotësoj kërkesën që bën, ose do t'i shmang të këqija sa ajo që kërkon, ose do t'i ruaj si shpërbim për ditën e gjykimit. Kur e dëgjojmë këto, shokët e profetit thanë, "Dhe nuk thirr ja Rasulullah." Dhe atëherë po bëjmë lutje sa më shumë me që ka kështu. Profeti sallallahu alaihi wasallam qale, "Fallahu akthar." Atëherë Allahu jep mirësi e shpërblime më të mira më shumë. Sa më shumë lutje që ti bësh Allahut, aq më mirë e ke. Prandaj Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu thoshte, "Inni la ahmilu hamma ad-du'a, walakinni ahmilu hamma al-ijaba." Ka thënë, mua nuk më shqetëson çështja e lutjes, bërjes lutjes. Më falni, nuk më shqetëson çështja e pranimit lutjes, po më shqetëson bërja e lutjes. Pra hall kam që të bëj lutje, se pranimin e kam marrë përsipër Allahun subhanahu wa taala. Lutje duhet ta bëj me bindje. Ud'ullaha wa antum muqinun bil ijaba. Profeti ka thënë lutuni Allahut të bindur se Allahu ka me pranuar lutjen. Mos me bëj lutjen i shkujdesur, pa vëmendshëm, se ka mendje njëu çfarë thot. Po çon për gojë dhe se ka me zemër, me mendje. Lutje duhet ta bëjmë në formë prerë, o Allah më fal, o Allah më mëshiro, jo o Allah më fal nëse dëshiron. O Allah na fal, inshallah, thon disa, në dash Allahu. Këto formulime nuk janë saktë. Kur lajmëron po, do bëhet mirë në dash Allahu, se po lajmërojmë. Do shkojmë në dash Allahu, inshallah. Kur lajmërojmë për diçka që do të ndodhë në të ardhmen apo kemi ndërmend me e bënë në të ardhmen, themi në dash Allah. Nëse kur lutemi Allahut, s'kemi pse me thonë inshallah, në dash Allahut. As nuk kemi pse me kushtuar me dëshirën e Allahut, me thonë që o Allah më fal nëse dëshiron. Por themi në formë prerë. Lutja bëhet për atij që është më poshtë, atij që është më lart. Ky është koncepti i lutjes. O Allah më fal, o Allah më mëshiro, më udhëzo, më jep të mira. Dhe me bëhet ato lutje që përmenden në Kur'an dhe në hadithe të Profetit sallallahu alaihi wasallam, ka dhe libra të cilët
përmenden lutjet profetike, lutjet që përmenden në hadithet e sakta. Po thirret ezani? Tani e gjuti ezanin. S'është ezani, jo, ka koha. Ka edhe një 10 minuta inshallah, që ta mbyllim këtë hadith. Mirë, khair inshallah. Jebna Adem innaka ma da'awtani wa rajawtani. Pra lutja është një nga shkaqet e faljes së gjunaheve. Shkaku i dytë është shpresa. Shpresojmë ke falja Allahut. Shpresojmë ke mëshira Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë një nga të mirat e shpresës është dhe falja. Kush shpreson se Allahu ka për ta fal, Allahu do e fal. Mi duhet me bë tobe. Nëse njeriu për shembull shpreson se Allahu do e fal edhe këmbgul veprimin e gjunaheve, dhe kur i thuhet o rob, hiq dorë nga gjunahet, hiq dorë nga të këqijat, s'heq dorë, thotë hajt se Allahu është falës. Themi që ky njeri ka koncept gabuar. Vërtet Allahu është falës, por është edhe dënimi i tij është i ashpër. Kështu që duhet me ja pas frikën Allahut. Që shpresa të jetë në vendin e duhur. Duhet që njeriu ta shoqërojë shpresën me largimin nga gjunahet, me toba. Shkaku i tretë është kërkimi i faljes. Kërkojmë falje Allahut. Istighfari. O biri Ademit thot në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam, sigur gjunahet të arrin anan as-sama, gjunahet tua të arrin deri ke عنان السماء قال بعض أهل العلم معناه ما عن لك من السماء يعني ما ظهر لك من السماء أي صدوق في الشيء ده أبتو تارين جناحات ديسا صون دير كريت العنان يعني السحاب دير كريت سيقول كاشين جناحات فقل كوه فالي صوتون فال صوت الله الأكبر Kjo është veprimi dhe ndikimi i madh i istighfarit. Allahu ka urdhëruar në Kur'an bëjmë istighfar. Wastaghfirullah. Kërkoni falje Allahut. Thotë Allahu në Kur'an, në surën Muzammil. Wastaghfirullah. E dyta, Allahu lartësuar ka përmendur mirësitë më dha të istighfarit. I ka lavdëruar ata të cilët bën istighfar në kohën e syfyrit para agimit. Wal mustaghfirina bil ashar, dhe ata të cilët kërkojnë falje Allahut fundin e natës kohën e syfyrit para agimit. Kjo është një prej vetive, prej punëve të banorëve të xhenetit, kërkojnë falje Allahut në kohë të vlefshme të mirë. E treta, Allahu nuk e dënon një popull të cilët kërkojnë falje atij. O ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, o ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allahu nuk do t'i ndëshkonte ata ndërkohë që ti je në mesin e tyre. Dhe Allahu nuk do t'i dënojë ata për sa kohë që ata kërkojnë falje, heqin dorë nga shkirku, nga gjunahet dhe kërkojnë falje Allahu subhanahu wa taala. E treta, Allahu jep mirësi, siguri, qetësi, fëmijë, pasuri atyre që kërkojnë falje. Ndaj Nuhu alayhi salatu wasalam çai tha popullit vet, wa anistaghfiru rabbakum. يرسل السماء قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما وأن استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Është çik problem kur ka shumë shumë fatiza. Nuk është problemi me fjalë se ndonjëherë njeriu kur ka shumë njerëz që e dini gjë, ndoshta mund ngatrohet. Ndërsa kur nuk ka njerëz që e din, nuk ngatrohet. Gjithsesi njeriu duhet të thotë gjithmonë vërtetën. Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kërkoni falje Zotit tuaj, se ai është falës. Yursil as-samaa alaykum midrara, ai u dërgon shiun juve me bollok. Dhe kur bie shi, toka shkret gjallërohet, ka bim, ka fruta, ka mirësi të mëdha, se shiu është mëshirë, rreshjet e shiut. Dhe Allahu ju furnizon me fëmijë dhe me pasuri. Pra, istighfari sjell rreshje shiu, bën që Allahu t'u jap fëmijë njerëzve, t'u jap pasuri, t'u jap mirësi të shumta. Gjithashtu, edhe Hudi alayhi salam ja ka përmendur diçka të tillë popullit të tij. Istighfarin ka formula të ndryshme të istighfarit. Shon profeti sallallahu alaihi wasallam, siç tregon Abdullah ibn Umar, 100 herë thoshte në një mezhlis, Rabbi ighfirli wa tub alayya.
إنك أنت التواب الرحيم رب اغفر لي وتوب علي. Me thonë gjithashtu astaghfirullah wa atubu ilej. Një nga format është kush thot astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilej. Kush e thotë këto me astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilej, I falen gjunahet. Qoftë edhe nëse është harratisur nga fusha e betejës. Kjo formulë ka ndikim dhe veprim të madh. Është edhe ajo që e themi mëngjes edhe në mbrëmje, kush e thotë me bindje dhe vdes, thotë me bindje mëngjes dhe vdes para se më ngrys, hyn xhenet. Kush e thot me bindje kur ngryset dhe vdes pa u gdhir, gjatë kësaj nate me fjalë, ai hyn xhenet, kështu thot hadith Profeti sallallahu alajhi wasallam. Ajo është forma më e mirë e istighfarit dhe që është, kush e di? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Me thonë mas selamit 100 herë, është një hadith sakt, mas selamit nga namazë, me thonë 100 herë. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabu al-ghafur. 100 herë me thonë. Mas farzit. 100 herë me thonë. Edhe kjo ka mirësinë më. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabu al-ghafur. Sa është hadithi sakt, me thonë 100 herë pas selamit. Këta. Lidhje me lutjet që thuhen mas selam, nuk është vendi këtu me sqaruar më shumë, por njëri nga vëllezërit është interesuar, unë kam parë çështjen imtësisht në fjalë, nuk ka asnjë hadith të saktë që tregon se profeti mas dhikrit ka ngrit duart me bën lutje. Jep selam mas farzit, ulemi bëjmë dhikrin. Mbas I bëjmë dhikrin, ka njerëz që ngrenë duart dhe bëjnë lutje. Ka që e bëjnë imami me xhamatin bashk dhe ka që e bën vete në vendet ku nuk e bën xhamati bashk me imamin. Nuk ka asnjë hadith saktë që tregon se profeti pas dhikrit ngrinte duart dhe bënte lutje. Nëse do kishte ndodhur diçka e tillë, s'ka mundësi mos ishte transmetuar në një hadith saktë. Ka hadithe dobta po. Po hadith saktë janë 5 hadithe dobta ose shumë dobta që kam pa. Hadith saktë nuk ka asnjë. Aq më pak do të thonë që profeti ta bënte lutjen bashkë me shokët e tij. Kthehej profeti nga shokët e tij, edhe një gjithë ngrihin dorë dhe bashkërisht bënin një lutje. S'ka hadith tjetër që me bën lutje. Me ngrit duart me bën lutje. Po edhe vete. A nuk lejohet? Nuk ka prej sunetit themi. Kurse me bë bashkërisht me xhamat është bidat. Me bë njeriu me vete nuk ka prej sunetit. Me ngrit duart mas dhikrit edhe nuk ka prej sunetit. Se po të kishte bë profeti do ishte transmetuar diçka e tillë, të paktën në një hadith sakt. Kanë qenë të interesuar dhe kanë sjellë neve imtësira. Çfarë dhikër bonte pas selamit? Çfarë lëvizje bonte? Kur ka dhënë selam, është kthyer nga e djathta apo nga e majta? Ne e kanë dhënë me imtësi dhe përpikmëri çdo lëvizje të profetit, namazën në xhami. Po të kishte ndodhur kjo, do ishte transmetuar të paktën në një hadith sakt. Nuk e transmetuar. Azem për ty e kam unë. Se për ty e kam pa jap këtë çështje. Mirë. Kurse sa I përket lutjeve. Mirë. Po edhe është edhe tauhidi, shkaku I fundit përmendur në këtë hadith, tauhidi, është shkaku më I madh I fshirjes gjunaheve, po do biri Ademit. Sikur të vish me aq sa toka, gjunahe, pa mbo shok, unë do të jap paq, falje, por ka shirk të madh dhe ka shirk të vogël. Nëse njeriu do falet plot, truhet nga shirku I vogël, siç është arsye fajësia, mbështetja ke krijesat dhe kështu me radhë. Në qoftë se, kështu që nëse njeriu ka tauhidin mangët, rrezikon dënohet. Edhe se ka tauhidin plot, atëherë I falen krejt gjuna dhe hyn xhenet, Allahu na bëfë banove të xhenetit.